Vazhdojnë teni me Pasditën, është koha për një temë tjetër interesante, sa ishte edhe tema e parë e bisedës me të ftuarin tim në flasim për efektet e edukimit parashkollor tek fëmijët tonë. Dhe kam të ftuar zotërisë Samir Shahinin nga Balkan Sunflowers, është koordinatori i kësaj zyre. Përshëndetje, mirë se erdhëm. Përshëndetje, mirë se u gjetëm. Mirë se ardhur. Do doja të di fillimisht sa pyetje ke pas deri tani prej prindërve se kur është më mirë të nisin dhe cili është efekti i fëmijëve që shkojnë në parashkollor. Është një pyetje që s'mbaron asnjëherë. Është në vazhdimsi se puna jonë e imponon qashtu se faktikisht për me qenë realist deri në pikë të fundit në koordinatorët e qendrave të Balkan Sunflowers Kosova janë ata që përballen direkt me prindërit në baza të rregullta. Ne kemi 5 qendra mësimore si organizat në 5 lokacione brenda 4 komunave në Kosovë, Shtime, Graçanic, Obiliq, dhe 2 në fakt janë në Obiliq dhe një është në Fushë Kosovë. Kryesisht organizata jonë ndihmon fëmijët e komuniteteve më të lëna pasdore, komuniteteve rom, ashkali egjiptian, duke ofruar programe të ndryshme në mbështetje të zhvillimit të tyre edukativ, po jo vetëm. Edhe një prej programeve më të rëndësishme është edhe programi jonë parafillor, i cili është edhe një prej programeve të para të organizatës sonë. Si që thash më herët, koordinatorët tonë në qendrat tona janë ata që në baza ditore takohen me prindërit të cilët vinë dhe regjistrojnë fëmijët e tyre dhe pastaj pas përfundimit të këtij programi prej një vit e gjysmë, varësisht se sa gjatë, ose varësisht se në çfarë kohë regjistrohet ai fëmijë në qendrën tonë, ata pastaj përcillen në shkollën fillore dhe ne jemi prapë aty me programet tona të tjera duke ndihmuar ata fëmijë edhe në shkollën fillore përmes ndihmës në detyrat të shtëpisë dhe programeve të tjera atraktive për fëmijë që ata i ndjekin pas mësimit të tyre të rregullt. Do doja të di sa është e rëndësishme të avijohet mësim i tillë pra parashkollor apo parafillor? Po, fillimisht ne kur kemi filluar me programet e ndihmës në detyrat shtëpisë dhe programet të tjera që ndihmojnë fëmijët e shkollave fillore, e kemi pa se nuk është e mjaftueshme që të trajtosh një problem ose të trajtosh një gjenerat të fëmijëve të cilët nuk kanë ndjek mësim parafillor paraprakisht dhe ka pas shumë gjasa që e tëra ajo punë që është bërë për ata fëmijë këtë shku dëmë për shkak se nuk kam pas një edukim të mëparshëm parafillor. Dhe në këtë mënyrë ka ardhur deri te ideja ose te nevoja, ideja në bazë të nevojës që ne të fillojmë edhe të ofrojmë program parafillor për fëmijët. E dim gjithë ka shumë studime, në fakt kohëve të fundit edhe më shumë është riaktualizuar si temë ku preket edukimi parafillor dhe efektet e edukimit parafillor në zhvillimin e hershëm të fëmijës, po edhe në zhvillimin e më tutjeshëm gjatë ciklit pastaj fillor dhe të mesëm të fëmijëve. Por ndonjëherë me siguri mund t'i bëjmë edhe dëm nëse e quajmë në kohën jo të duhur apo nëse edhe shtyjmë me zor, nëse mund të themi, apo edhe e detyrojmë të bëjë diçka çfarë nuk ka kapacitet. Cili është mendimi juaj? Është më shumë komplekse, edhe normalisht se fillimisht gjithë njerëzit, gjithë fëmijët janë të ndryshëm, edhe nëse një shkollë ose në këtë rast qendrat tona nuk e kanë një qasje sa më të ndryshme, varësisht prej nevojave të fëmijëve, atëherë ka shumë gjasë që të kemi edhe raste të tilla ku fëmijët refuzojnë, vinë një ditë dy dhe pastaj refuzojnë të vazhdojnë me tutje ose fillimisht refuzojnë të regjistrojnë fare nëse nuk jemi ne aty që t'ua bëjmë interesant. Po fillimisht duhet kemi një bashkëpunim shumë të mirë me prindërit që ata të kuptojnë fillimisht rëndësinë e edukimit parafillor për fëmijët e tyre. Dhe në anën tjetër, po, keni drejtë se mundet me qenë edhe i dëmshëm varësisht se kush edhe çka ofron si program. Në Kosovë është një treg jo fort mirë i kontrolluar i qendrave për edukim parafillor, ose qofshin ato private, po edhe në ato publike nuk është se ka ndonjë standard kush e di se sa të lartë të mbikëqyrjes ose të ofrimit të programeve kualitative. Dhe në rastet të tilla ku programet nuk kontrollohen ose ofrohen nga njerëz të pakualifikuar, mundet të shkaktojnë më shumë dëm se sa të mira për. Çfarë programi ofroni ju?
Dhe do të dini se ata do duhet, se ju e tha që i ndihmon për shkollim më pas dhe për klasë të parë dhe tutje, por a do duhet të mësojnë shkronja, të mësojnë me lexu dhe të tjera, apo vetëm përmes lojës do duhet të realizohet programi i tillë? Ju e dini Ministria e Arsimit e ka një program në bile është i qasshëm online për gjithë, ku paraqiten fushat kryesore të arritshmërisë për fëmijët e programit parafillor, në bazë të cilave ne edhe zhvillojmë programin tonë. Ne i përcjellim ato fusha, ndërsa qasja jo ndallon, mund të them kushtimisht me qendrat e tjera për atë se çka ofrojmë ne për fëmijët kur vjen fjala te aktivitetet. Fushat kryesore të zhvillimit të fëmijëve përfshin gjuhën, përmes këngëve dhe bisedave të ndryshme, ata përmirësojnë aftësitë e tyre në të folur, kryesisht pra në gjuhën amtare, po është pak më komplekse si çështja gjuhës të komunitetet rom-mashkali egjiptian, sepse jo gjithmonë kanë luksin që të ndjekin program parafillor në gjuhën e tyre, sidomos komuniteti rom. Pastaj është matematika, është shkatësitë artistike të fëmijëve, të ndara në art figurativ dhe në muzikë, dhe matematika si baza kryesore ndoshta e asaj. Dhe të gjitha këto zhvillohen përmes lojrave, këndimit, aktiviteteve sportive, të cilat shpeshherë ne i realizojmë edhe në hapësirat e jashtme, që në shumicën e qendrave mësimore vetë se i kemi të qasshme. Në njërën prej qendrave mësimore, në fakt, në komunën e Shtimës, jemi brenda shkollës e Menduraku, dhe programi parafillor funksionon brenda në kuadër pra të shkollës, ku gjithçka është më e lehtë, se është e tërë infrastruktura është në vend dhe ne vetëm s'ke nevojë të improvizoni asgjë. Sa është rritur numri atyre që dëshirojnë të vijojnë këtë edukimin parafillor, kanë fjalën për komunitetet, në veçantë për ramët? Si thash më herët, për fëmijët që janë kompleks, gjithashtu edhe komunitetet në vete janë më komplekse dhe puna me komunitetet rom-mashkali egjiptian ditë të jetë më komplekse se sa me komunitetin shqiptar për shumë faktorë, gjithmonë duke u nisë nga faktorët socioekonomik, sidomos faktorët ekonomik ku në një familje që ka pak ose fare të hyra është shumë vështirë kushtimisht po them me i shit diçka të tillë, pa marrë parasysh se sa është e dobishme për fëmijën. Pra është vështirë me i bindë se një program i tillë ka vlen për të ardhmen e fëmijës së tyre dhe konsistencën në shkollë, sepse dim që këto komunitete kanë pastaj në shkollën fillore dhe të mesme braktisjen më të lartë. Po fatmirësisht për shkak se ne ofrojmë programin falas për fëmijë dhe ju e dini se këto programe në sektorin privat paguhen edhe kushtojnë goxha shtrejt, është një përparësi e madhe për këta dhe ne kemi shënuar rritje të numrit të fëmijëve në tërësi në 5 qendrat. Aktualisht numërojmë tash me vitin e ri, po flas, numërojmë mbi 150 fëmijë të gjitha komuniteteve, po dominojnë fëmijët e komuniteteve rom-mashkali egjiptian. Normalisht programet tona nuk janë të veçuara për këta fëmijë, ato janë të hapura edhe për fëmijët shqiptar, bile ato ndihmojnë edhe ndërveprimin mes komuniteteve, komunikimin, po shumë rrallë edhe gjuhën, po shumë rrallë ndjekin prej fëmijëve shqiptar. Duke i parë që mendojnë që vetëm për komunitete, po fjala. Po shpeshherë edhe janë larg për shkak se qendrat tona gjenden kanë bazë në komunitet, përveç asaj qendrës në komunën e Shtimës, dhe ato janë jo fort lehtë të qasshme për fëmijët shqiptar, pasi që gjenden në zonat ku banojnë kryesisht komunitetet rom-mashkali egjiptian. Po. A mund na tregosh në çfarë duhet të kemi kujdes ne si prindër këtë këshill për të gjithë prindërit para se të vendosim në fakt të dërgojmë fëmijët? Dikush ka thënë se edukimi i fëmijës fillon 20 vjet përpara se fëmia të lindë. Edhe unë mendoj që ajo është diçka që prindërit duhet ta kenë në mend, se kur thuhet 20 vjet para se fëmia të lindë, nën kuptohet që edukimi i vet prindit është baza kryesore. E pastaj kur fëmiu veç vjen në jetë, atëherë duhet të mos humbet asnjë minutë që të punohet me fëmijët që nga lindja, duke fëmijët dëgjojnë dhe edhe nëse nuk kanë në një gjendje, në një fazë të caktuar të jetës mundësi për me kthy komunikimin, ata dëgjojnë dhe një komunikim i vazhdueshëm i prindit me fëmijën dhe një nxitje pastaj në moshën e hershme për lexim nga ana e prindërve është ajo që bën dallimin dhe studimet shumë ta kanë treguar se
ata prind që punojnë në fazat të hershme me fëmijët e tyre, kanë rezultu se shumica atyre fëmijëve kanë shënu sukseset larta, sidomos në performancë akademike të mëvonshme në jetë. Nga puna që e bëne, e keni vëritur që ka do sot rritje të interesimit dhe punës edhe të prindërve bashkë me fëmijën që ata të jenë sa më të suksesshëm dhe në fakt cilat mund të jenë efekte negative të atyre fëmijëve që nuk e vijojnë parashkollimin. Unë përmenda ma herët se ne kemi takime në qendrat tona, kemi takime të rregullta me prindër. Të paktën një herë në muaj janë takime të hapura për të gjithë prindërit që sjellin fëmijët e tyre në qendrat tona. E aty bisedohen çështje të ndryshme, përfshirë edhe rëndësinë, si ndoshta si pika kryesore, rëndësia e edukimit të fëmijëve të tyre. Këto takime në fillim kemi pa që kanë pas numër shumë të ulët të pjesëmarrësve të prindërve. E pastaj me kalimin e kohës vetë se vjen edhe shtohet numri i prindërve pjesëmarrës në këto takime. Sot kemi takime të rregullta në të gjitha qendrat me numër shumë të kënaqshëm. Sa i përket efekteve negative që mund të ketë të fëmijët që nuk vinë në këto programe, e thash më herët se braktisja në një fazë të mëvonshme të shkollimit është një prej efekteve anësore. Dhe lënia mbrapa me sigurinë. Lënia mbrapa, performanca më dop në krahasim me fëmijët e tjerë. Pastaj, një diçka që është shumë e rëndësishme për fëmijët janë sjelljet sociale që ata i mësojnë në fillimin e hershëm, pra në edukimin e tyre parashkollor, e të cilat i ndjekin ata gjatë tërë jetës, përfshirë shkollën fillore dhe të mesme, dhe i bën nxënës të dalluar me sjellje më të kulturuar ose me sjellje më të mirë në shkollën fillore, e që fatkeqësisht ata fëmijë që nuk e ndjekin mundet edhe mos të jetë e pranishme fare. Jemi në fund bisedës, cilat do të jenë në planet e juja, do të thotë dhe programet për fëmijët në të ardhmen? Ne synojmë që gjitha programet që i kemi sjellë dhe shpresoj që hera tjera të kemi mundësi të flasim më gjerësisht për organizatën. Po, gjithsesi. Po kemi programe të ndryshme dhe gjithmonë synimi jonë është që këto programe të merren dhe të shumë fishohen fillimisht nga partnerët tanë lokal dhe pastaj pse jo edhe nga institucionet që të merret përsipër një program i tillë dhe të financohet dhe të menaxhohet nga vetë shkolla, vetë komuna dhe pse jo edhe të njihet nga Ministria e Arsimit. Dhe programet tona, sidomos programet parafillor, që është mjaft atraktiv, synim kryesor kemi që programet të institucionalizohet dhe të pranohet nga Ministria e Arsimit me mbështetje të plotë. Dhe ne jemi duke punuar këtë dhe në shumë projekte të tjera. Ju urojmë shumë suksese. Faleminderit shumë që ishe pjesë e Ishte kënaqësi. Edhe imi po ashtu.